Erdi Lace Wavy ri. Patate valzuar me shije të parezistueshme. Provo Lace Wavy në ri. Erdi Lace Wavy ri. Patate valzuar me shije të parezistueshme. Provo Lace Wavy në ri. Erdi Lace Wavy ri. Patate valzuar me shije të parezistueshme. Provo Lace Wavy në ri. Erdi Lace Wavy ri. Patate valzuar me shije të parezistueshme. Provo Lace Wavy në ri. Erdi Lace Wavy ri. Patate valzuar me shije të parezistueshme. Provo Lace Wavy në ri.